Pas ditën e së premtes është zhvilluar mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak. 51 është numri antarëve të mandatuar. Morena Boja është e vetmja këshilltare e Bindjes Demokratike. 50 të tjerë i përkasin Partisë Socialiste dhe Aleatëve. Në fillim të mbledhjes, kryetari i grupit të majtëve, Arben Isaku, propozoi që të merreshin në shqyrtim 3 pikat e fundit nga 10 të përcaktuara më parë në rendin e ditës, duke qenë se janë objekt i shqyrtimit të komisioneve që do të ngrihen. Konkretisht, barimi përpara afatit i këshilltarës Romina Uka, zgjedhja e komisioneve të përhershme dhe miratimi i kalendarit të mbledhjeve. Propozimi u hodh në votim duke u miratuar nga këshilltarët e pranishëm. Ngritja e komisioneve të përhershme ishte pika që kërkoi më shumë kohë, pasi u diskutua edhe mbi propozimet e partive të vogla aleate që kanë anëtar në këtë këshill. Takimi përfundoi me miratimin e kalendarit të mbledhjeve të Këshillit Bashkiak, që ishte edhe pika e fundit e rendit të ditës.